shikues të Akrolis TV. Jemi këtë të martë në emision tipologjik si çdo të martë që ne e bëjmë këtu në Akrolis TV në Kuvend, në emisionin Kuvend. Cilat do të jenë personazhet e kësaj të martës? Unë kam zgjedhur dy personazhe. Dhe janë janë personazhe shumë interesant. Njëri është një moshuar 88 vjeç, por ban jetën e një djaloshi 20 vjeçar. Ecën, luan, ban dush vetëm me ujë të ftohtë, lëvizën kam gjithandej, ban jetë aktive tek shtëpia ku është, ka qenë bojaxhiu i parë i Mirditës. Intervista e tij është bërë te ambientet e shtëpisë, kam bërë pak vrap me të dhe shikoj domethënë që ma ka kalu mu, edhe pse unë jam shumë më i ri saj, po ai ka hes më shpejt se unë. Është një bisedë shumë e këndshme që mund ta ndiqni tani këtu në Kuvend. Kol Filopatin, ndiqni. Sot jam në lagjën Zme, kam marrë dhe herë tjetër, në pak jam ke shtëpia e Markut, Mark Zefit, inxhinier Marku, si e ka bëmë, si perle ka bëmë, ja. Vje këtu, merr oksigjen shoh, kënaqesh me këtë jeshillëkun e papam, ja ku e kam Markun, Mark. Se Marku më ka thirrë për diçka. Shpesh herë personazhet më rekomandojnë njerëz të veçantë, dashamirësh që më ndjekin. Marku është një nga ata që më ndjek mua vazhdimisht. Mark pas e bëma gjatë bukur shumë, e paske zbukuru koloritin e shtëpisë u rrogull. Ka kohë, po janë periudha, pramveraj të ndryshe, tash e pirë ndryshe, ma vonë vjesta bëhet ndryshe, ai mbas stinëve kjo punë, tash janë një moment që është në ranje të fluksi. E kjo pa, okay. Shikoj tani, lagja juaj është shumë interesante. Më pëlqen ashta për rroshenit, ka lezet tu. Ndërkohë shikoj tani, ka një gjë se ti më ke rekomanduar një personazh interesant sot që do ta takoj unë, a? Një komshi joni këtu. Komshi këtu. Po, i burr i vjetër, burr i mirë, burr fizik, është kampion i rrallë. Kampion. Është 88 vjeçar, por bën jetë shumë aktive. Edhe du me e pa atë, se më ka thënë që lahet me ujë të ftohtë, ba vrap, është i jashtëzakonshëm, vrap, nuk e di, ecën kam, nuk ka qenë, nuk do makinën ai. S'do makinë ishte, e urren makinën. Edhe me hip makinë mi thirr, thot veçuratët tanë se nuk vjen makinë, nuk kam. Okej. Es drejt, thos është 25 vjeç. Shkem ta shohim. Edhe se nga pikpamja antropologjike se e pash në fotografi kur ma tregove. Edhe nga pikpamja antropologjike ishte shumë interesant. King. Është king ai. A shkem ta shohim bashkë? Hajde, nis. Tani nisa ke Marku dhe më ka referu Kolën. E Kolën e gjeta këtu ke shtëpia, duke nejtë aty në verandë, duke pyet moshën, je ke 87, tu hyn për 88. 88, okej. Vitet me 20 nënore. 20 nënore. A i ndjen vitet mbi shtëpinë? Me thënë të drejtën, për qysh se kam lindë deri më sot në aspirin për iskam. Asnjëherë aspirin? Jo, se kam lindë. As nuk në spital? Deri më sot. As gjilpan, jo? Shumë bërë në spital, mos më përmend spital, unë po thëmë s'kam pi aspirin. Po si ka mundësi se ti ke bën punë trana? Punë trana, se nuk o punë e letë, bojaxhi. Mirë bojaxhi, po i herë ke fillu metallurgji. Vagon, metallurgji. Vagon, pra mendoj, metallurgjia ka qenë sektori më i vështirë. Më i vështirë. Në uzinë, ka qenë më i vështirë, po. Ai njoh mirë. Shkria e bakrit. E bakrit, koncentratet e bakrit, okej. Normal. Pra e vështirë. Pastaj të punosh në bojaxhi. Po, se nuk është si sot. Është bojaxhi me vite. Pra shumë vite, sa vite bëjë? Bile edhe 50 vjet. 50 vjet. Bile nuk giga, nëzori një libër për Kodërshenin, edhe kishte fut këtë një kushet e Mizef Filopatin, studenti i parë Mirdit, që ka kryu shkollën e gjimnazin e Shkodrës, Zef Filopatin. Bojaxhiu më i vjetri Mirdit, Kol Filopati. Ja, nuk e njeri i tha, që mund ta flasë një vaft kesh, nuk ka bërë këtë punë, nuk ka bërë atë. Ka punu si ke njeni, si ke tjetri. Pa dallime. Pa dallime. Hunë se natin. Gjësë unë për këti, të murohë me tashu me shëby mamija, nuk i se natin. Një e në punu, si gaj. Atëherë, një normal. Do flasim për bojaxhi. Po trojmë këtu, do me thënë gjitho vite, se këtu përmena, këtu do më gjitho vite, punë me radhë, të mos shkosh asnjëherë në spital, të mos pish ilaçe një tjetër. Në fakt se ka i gjan, a ka qenë trupi, përdoria jote, trupit, fiziologjia, tjerë, se duhet studiu kë, se si ka mundësi që, çfarë ke bën gjatë jetës? Pse ka ndodhur kjo? Tash nuk e di, unë janë të
natyra. Njeriu do me qenë merr vazhdimisht. Po natyra është një anë, po domethënë si ke organizuar jetën atëherë? Ka në gjatë veçantë, domethënë ti e para punë ke bën, okay, por fizikut si ke shërbyer fizikut? Fizikut I kam shërbyer duke punuar vazhdimisht. Duke punuar vazhdimisht. Edhe atë ditë që nuk kam pas ndoshta punë në zanat, Aha. pa bën ai punë në shtëpi nuk e lej. Aha. Çdo ditë. Po. Bile dhe kur kam nga prunë, një shbedin lokja mu, këtu ai shkodrani, më tha Musa, o kol tha, ke vazhdu punë të rantu, mos rri pa punë. Me bo me një ratë, të ullë shtënesh, punë të 2 ditë, 3 ditë, s'ke lëviz Musa për I venit. Edhe e vërteta. Kur e bëj, edhe kur isëm, kur bëjmë 2-3 ditë qia, punë të I shtërin, të nesmen ose të paseset, e shohe me vërstërsi. Ku jenë lëvizje çdo ditë, nuk di çfarë. Ka I gjatë shumë veçantë. Atë që me hes në kamë apo në makinë? Jo, mera makinë, po edhe më kam shirë. Në kamë ke më kështu. E do të tregoj një shembull para 2-3 ditësh. Ma thuj. Ishim këtë shtëpi, edhe do shim në marrë me makinë mu, të shim në drejtë të shtëpia. Jo thash të bëj një punë. Unë po nisim këtu më kam. Po, ju nisi më makinë. Ju hajdi makinë, Ku shkon më parë? kush ko ma përpara, ke shtëpia ime, të kam bërë Pa shumë. ja fut e vrap ti? Po I thash ne ti me vrap. Ti me vrap me makinë, unë vrap që me kështu. Ha, me rrisha vogëve. unë vrap ti vrap. E, po s'ndjen A fare. jam të nal vrapi? Po nuk ndjen gjë hiç, lodhi nga trupi, dhimbje, gjëra Jo, s'ndjen. Edhe sot nuk Po ndjen. lëvizje nuk lodha po. Tani më kanë thënë dhe gjë tjetër që ti Mos sa dushëm pyet. dushet Për sa ditë, ja për zgjidhje. jemi në lamjen e bën me ujë të ftohtë. Po. Po si me ujë të ftohtë? Ha? Edhe kur është dimër, Edhe kur është dimën, se unë nge pa nxej ujë fare. pa nxej ujë të fare. Jo. Aha. Se u futen ujë, mërdhesh për një moment. Po. Përkoj he tropi shupëroj, me lagë tropi, Aha. futen ujë, del, kënaqesh, vap të kam vap. Ai mërgulli. Tani, e nisëm, bënë nga këtë pyetje. e nisëm I ke Se- bënë ushtar trusa të si futen ha, ujë. në ujën borë. Në ujë borë, Mo kam pa një ariu I Dibrës, që se keni pa atje në Dibër, nakull futa, a ke pa ndonjëherë? e atë kam video? pa. A? Vërteja. Atë pëlqen? Po, ha? Po kam frikë se me ta E- të futesh di. E kam, po, e njek. E ndjek, Po, e ndjek, e vata unë. Edhe në këtë moshë është ky e ndjek. Shiko, e nisëm Unë atë mirën kam shef me njek, atë kishin jo. Bravo. E nisim me ditën, me ditën sot në këtë moshë, pra në këtë moshë. Nuk e di herë ai numëron vitet atë lodhin mentalisht. Vitet kam bë kaq vite, bën 70, bën 80, bën këto Unë nuk kam gjilë, asë në kënde vitet e jetës. vite jetë. Kur I numëron vitet e jetës. Po I numërë, po me pasi një kompjuter, se I da zërë një numërë të rështa. Jo, e kam thënë që atë mundojnë sepse kalova kaq vite, Jo. pikon se e ndjen ke trupi këtë gjë se ndjen. Njeriu a di kur mërzitet, kur është një gjendje të keqe. Po. Mërzitet edhe ka qef në ndruje. Në rrugë. Ku jenë në rregull, Po. s'keshe, s'keshe. Ose një risk ka qenë me dek edhe I smuni. Po, absolutisht. Ke sa dushi, ndoshta është I smun, edhe o mjëtet të uj, o varë vetin, o e bën një diçka të tillë. Po, kur ka shtetin e Kur që jenë mos, në gjendje për punë, so, ke dëshirë të jetosh. ke dëshirë, Tjetër. dëshirën e kanë gjithë, jo vetëm unë Shikoj, ti. që t'ju themi edhe trive, se me të drejtë duke I thënë në vetes ime unë, se unë qohem pak vonë, a kupton tani? Po, E bi shumë vonë, se kështu imi na njerëz që Po, merrna me kompjutra, me kësaj mohabetesh. drejt. Edhe tani më thuj një ditë, si e fillon një ditë gol filopati këtu në të kodër të bukur, më pëlqen shumë kjo kodra këtu. Si e fillon ditën ti? Tani si kam dalë në pension. që jem pension. Trasën të shumë, jes. Qosh më gjes? Pa bon lëvizje. Norën? Unë nuk pi kafen Një fare. minutë norën. Norën, 5 gjys 6. 5 gjys 6 Po qosh çdo jam ditë. çdo ditë. Ashtë herë, qosh nga krevati. Edhe si më të shkoj, edhe mos më shku në punë, Po, Mu më s'ka keq. rëndësi, po. më ngeçu më vazhdimisht. Atëherë, pasi qosh, ç'a ban? Lëvizje herë, Ku lëviz këtu? Për o borë, tunë ose në veranda, po mi vendi. Ç'a lëviz? Lëviz thjesht ban hecja apo ç'a? Gjimnastik. Gjimnastik, ban pak gjimnastik, ma ban, mi thuj pak. Gjimnastik? Po ham pa pak gjimnastik, se e zom si minorën 6 mëngjesit. Po. Ke dal nga shtëpia, të shofi herë duke bërë gjimnastik. Po ta shoh edhe trupin kështu. Se ka pa bon. Po banet Ka plot, pa bon ban. edhe ky trajneri I Gjermanisë. Ha. Jo po të kur bote gol. Ah. Trajneri I Gjermanisë. Banet tamam. Të shoh tamam duke bën Dë lëvizje bëj. Bani më goca lëvizje, ha. Dë të shoh. lëvizje bëj. Shoh pra, t'ju thu shtrive se ja këto, ushtrimet që bëshëm dikur, si Po bani. këtu bëj. Ah. Edhe bëj kështu.
Po. bëj edhe kënej prapë. ke kështu, Bëj edhe ulje. lëvizje kështu. Po. Të tona lëvizit. Ashtu, op, tona Ja, lëvizit. se e 87. Ulem edhe shohim si me qanë. Sa 87 kjo. Kuptoni ju tani, ta kuptoni mirë. Ulem e shohim si me qanë 15 desht. Si me qenë 15 thotë. Okej. Shumë bukur. Nuk Masi masi ju thajnë, se po të një gjërtimi, ha. nuk e mundësi ti bësh ato veprime. Mi më burë se i kam pa edhe aty, ora i kam pa atje i shoft moshur dhe mëllim se ndryshe. Po, drejt. Sa di pse unë të kam marrë edhe si një model për t'ju thënë dhe këtyre që janë të Po, moshur, normal, se ka një mënyrë tjetore ndryshe. Dhe çfarë bëjnë ata të shkretet? normal. Nuk janë moshën tënde. E di. Një sa bëjnë 70, ulin ke stolat. Vjen nga i Barsolin këtu. Po, Pra rreth. ti tregon modelin që është e mundshëm edhe në këtë moshë që ti të bësh të gjëra që i bën dhe e marr trupin Motorisht në vend, mos rishme. vetëm lëvizje. E marr trupin shumë fizik. Kjo të ndikon edhe ke ana mendore, do të thonë ta marr mendjen e qetë, lëvizja, fiziku e tjerë. Bilin dëshme e diti, Ha. ku në pishinjes mu, sa je qarë. Ti, qa punë ke pas bo? S'kam punu një zyrë se kam leje. Ja që se kam pas në i halli, kam rader, s'kam punu zyrë, qaj personi si kam pas më në ta. Kurse vetëm punu punë krahu. Edhe për E kam fillu në vagon, Po, pra, në e kam vagon. përpunu bojazhi. Bojazhi, që është punë e vështirë, ma punë e rëndë. Po janë nën kimike dhe bojnë, Kanë nën kimike po, se janë. do i marrë me. Tani, okej, bëna ushtrime të gjitha një tjerë. Shkon, i fut një të larë, Po, me ujë ftohtë, ujtë ftoft, në qoftë edhe akull. E se akullin e kalojë ne? edhe pra latë me ujë ftohtë, në pikë mëngjesit, si në dimër, si në verë, apo? Po, një lojë. Ashtu. Tani, mrapa, ç'a bën? Baka? Bilem thonë mu këto dalash në dush. Jo, po dushi a ka ujtë o ka ujtë ftoft. Unë du ujtë ftoft, du ujtë vetë. Slatë dush, ku s'ka qenë dush. Dush la ju i thonë Po, unë. se ju jeni për dush. Ne jemi në tritim për dush, ndërsa ti Po, të sa djesh je për ujë ftohtë. Me thy akullin e mu Edhe më lanë ujë të. ftohtë, po tani ti. Si punariu që e përronet. Po ta marr shumë bukur. Tani pas saj domethënë që i në shtëpi dhe merr me pi kafe, na e bën kafen vetë. Kafe i gotra kipi. Një kafe i gotra kimi. Gotra kipi. Bile ke kam qenë një di kam për një Po, dy. Mushi i gotë uj pimo. Po, ta mushi në raki, marrë, po, ta buja, Mushi i marrë, gotë. I kishte të shishe po, i gjim. ka lloj, po ti pi rakin e venit, raki që e bën vetë. Po. Ashtu, pi rakin, pi dhe kafen turke e bën kafen. Turke sade. Turke sade, Sade. 100%. Ka Sa kafe pi? qysh moshën zet një. Një kafe. Një kafe. Një kafe. Sa raki pi në ditë? Në ditë pi një mjes, Një mëngjes, pi një dark, po, edhe një ndarë. absolut. Vetëm çdo dy. Jo, A dy. ka bon raki me të pru në i herë me raki? Jo. Ose me Jo, pije jo. tjera? Nuk, unë bëj edhe me qanë edhe ndasëm, mos e i gotë raki nuk të pi. Ky është rreth. Edhe ndasëm. Ne e majta dy para ma, jo. Sa Okej, të ushte? tani 6 orë. në sa mëngjes, një gjë. Në mëngjes tani, masi ke pi gotë rakisi, a ha ndonjë gjë? Jo, vetëm drekën. Po nuk e ha mëngjesin Ja. fare? Po si ka mundsi? Bilim Më pa përshtypje kjo. më ka kritikuar dhe sekretari parë. Sekretari parë. Pse nuk ha? Pse nuk ha mëngjes? 3 herë në ditë tha duhet bu. Po pse nuk e haja sa të herë ti? Mos shikoj se unë thasë, unë mi birek tha, e kaloj ditën. Po jo te i tha tu punu tu hip për shkollë, Po, hip për zbrita i tha. shkollë, po, Ti do 3 herë të ditë. Jo, kam pa po ta rëvon. Po. Duke qenë sidomos në dimën, është dita shkurt. E ha tu në ora 10 të drekën, në orën dark pasaj. Drekën. Drekën. Tani për ushqim, ha ushqim shumë, asi, ha bukën, cilin ha më shumë? Me shef bukë nuk du shumë, po du ushqim. Ushqim. Po me shef, Ushqimin çfarë? ë? Përgjithsisht me lug, Po me luk. ushqimi me lug. Me luk. Do nuk i ke qef këto që Jo, janë, jo. që janë disa. Edhe luga. këto po. Po luga është kryesore. Kryesore luga. Ashtu, dhe ha mirë, do drekën e ha mirë. Po vërtet. Ashtu. Pastaj ndark çfarë ore ha? Ndarë çik malet. Ma- Ti ushok në një me një Po, sport. lani të këto gjëra tjera. Dhe ulesh në gjumë kur? Gjumë? Afërsisht. Një muaj shumë. A të zë gjumi? Gjumi? Ha. Flen si kish. Mirë, po vazhdojmë me kolën, edhe në sfond kam shpinë aty. Kol. Të shkrim te puna. Pra ti ke punu disa vite, ke punu në metallurgjinë e rrugës. Metallurgji sefte. Fillimisht fare, po. Pastaj Edhe man me Nezhvedin Lokën. pastaj po. Një tjetër Dibran që ka qenë drejtor, i man me Gjevit Hatipi. Po, Gjevit Gjevit Hatipi, po, Dibran ka qenë. Po, Dibran ka qenë, po. Ishte qenë oficer, lan oficer legun e punon drejtor uzinën në Rubi. Ata kem gjetën e parë. Po, ka qenë punë. Shef e vështirë. kodin i Mikel Gerën. Po, ka qenë punë e vështirë, them drejtën. Sidomos Po metallurgji. si ishim pagon. Po kush u bë se që të hikshe për ti prej aty? Se ti në kooperativë zoj me punu. Jo. Jo, ashtu në punë shteti Dëshme isha më aty. zanotin. Po. U bë ai drejtori. Po, Nizhvedin Po, Lokja. Nezhvedini, pasi u shkova ushtar, ë? Po. Domethënë dhe ai tha që do të marrësh një zanat. Ai më tregote. Po, çfarë Po, zanat? te Do kam ti thënë, marr. u përqendrove pse shkove pikërisht
të shkoj menja për Bojazhi. Po, mu dukte se kishim dorë ma ashtu. E kishte shef domethënë? Po, kishim me shef. Aha. Edhe hidraulik të shefa, elektricist, saltator, ku dushti. Ti shkoj Bojazhi. Po, hajde me rogën, thash, ma mirë Bojazhi. Po edhe të pëlqen domethënë, si sa e kishte Po. shef. Aty, për Bojazhi se kishim problem mani. Kush ta mësoi? Zanotin, Ha. të mëso puna vetë. Po më herë dikush është i pari më që të ka mësu si me ly, si me bosë. Unë më thënë smart. Jo, kur kam dalë për e ne, Ha. kam gjetë Pjetër Qishin, e kam gjetë pasaj. A pra, pjetër që ka qenë. Po. Edhe du ta kujtoj pjetër, kam drejtën. Se Pjetër. tanë jetën e shkrini edhe i përsëritu në barake, Mos folmo, brava qo. Edhe tanë jetën ati kështu shkoj domethënë. Kur erdhi Mario kur deri erdhi në nga fund të Tirana këtij. se kanë qenë të përsekutu. Përsekutu, Kur domethënë, erdhi nga Tirana, barbarisht. atëherë ai kishte marrë zanatin. Kishte marrë atje. Po. E futi dhe çunat mani për Po, e Bojazhi. Edhe ta mësoj ai. Futo. A ke Edhe punu me djalin e Pjetër? vllajt në Kollgjeshin. Po, bravo. Edhe i bëj. A ke punu me pjetrin ti? Oh. Ke punu në komunale? Jo, kam punu në komunale, kam punu ke punu- në shku kemi ly sektorin e kulmese, minjerën e. Po. Ku do me pjetër? Atëherë ti fillove E Bojazhi. bile shok të ngushtë. Po. Okej, më vjen mirë që e përmenem pjetën sinqerisht. Ja ti pysh, i mori në njef ata. Tani, po patjetër. Pyetëm për Tani, do ta pyes. Ti tani erdhe punove futet në marrjen e ndërtimit, ë? Po. Në marrjen e ndërtimit, ku keni lyer ju? Ose cili ishte ai Tona procesi? pallate si botë ndërtimi. Pra, ishte një proces, si thua, nuk lyni shtëpia, pra në mënyrë të veçantë, por merri ndërtime që në sektor të ndryshëm pallatet. Një gjë. Tashi aty kishte shtroshin plakat. Po. Sovatimet, gollabordasit. Ishte marangoz si për dyre dritare. Ishin këto saldator shkallë, Po. hekrat e shkallëve të këto, udjene, pajisjet e këto. Bojazhiu kishte në fund herës. Ju ishin në fund. Në fund, Ashtu, Bojazhiu. dhe mershi Se Bojazhiu, ai e ta Po, të e, ngjyrën, po, se u lyn buzë e qartë. të ngjyra. Dhe ju mershi këtë pallaten. Këtë pallatin. Këtë pallaten. Afërsisht sa pallate, sa sektor gjatë jetës tonë ti ke lyer. Këtu, Ha. s'ka familjar, si s'kam të imrejnë këtu. Një familjar tu, por Pallatet që janë po ndryshen. Gjithë pallatet. Para fabrikate që janë ato, këtë pallatet. Do me thënë Ky shkolla, këtë. që ta dini ky ka lyer edhe shtëpinë time, se unë para fabrikat kam marrë. Të tretin. Para fabrikat i tret jam shtëpi hala, qysh 92-shin, diçka kështu. Të tres janë tre pallatet, Qe se i mban pari, i mendje. dyti, i treti. Bravo, i I çfarë jemi- ka ti je? Unë jam katën e tretë. Ashtu. Mbi ato e kanë bë burgazhit, atë pesë Atë tjetër. tjetrin, po. Edhe po, ata e kam kujtoj. lyer, edhe ata Po, kam okej. lyer. Dhe janë pallatet të cilat realisht i pat zgjeruar S'ka. qytetin Nuk Petashkanimi. ka vend që nuk kam hyrë Cili? me lyj. Ndërkohë që ke lyer dhe sektor të tjerë për shembull. Ta zëm ke në Kurdneshën, në Repse. Kur veshën në Repse Robike, ku dushte, në Tiranë, Edhe në Tiranë keni 2 shku? muaj e gjys. 2 muaj e gjys Kemi çonë në shku, marrje? kemi shku në 85 që i vdishen veri, Po. në 86 nuk bëte mbledhja e ministrat e shëndetësisë. Po. Na kanë qenë me ly spitalet krejt. Si spitali i Tiranës? Spitalin Tiranë, muzeun e këtë sallën e kongrese, nga një Bojazhi për rreth. Se kanë qenë përpara kanë qenë 26 rretha, a kështu kanë qenë. Po, 26 26 rretha. Në to 26 rretha ka një Bojazhi për rreth. Ne ishim tre Bojazhi, unë në Kollgjeshje, një Ferit Lushan, Dibron nga Lura. Po. Edhe thotë ky inxhinier kishim një Fatmir Palushin. Po, e kam djallë. Edhe më thotë mu, thotë ky sa një Bojazhi sa duhet do të shkojnë në Tiranë, ta do të punoj një muaj gjys, me dy në Tiranë, ta se bota jo mbledhja ministrave të shëndetësisë, edhe në ashtu. Edhe thash, po shkoj unë pranë to. Më thamë unë po gjej këtu, më thonë se paskara me jo. Tha, jo se ndërshkojnë unë e ku, jo thash ndërshkoj. Me Fatmir Palushin me ky inxhinier. Edhe shkova atje në Tiranë, u grumu aty, kishim një inxhinier si ishte për trajtimin. E ne e parë na shun qyteti i studentit. Po. Se ishin një studenta në shumë në fletat. Mos jenë studentat ato, në shumë në kombinat. Mi fletë në kombinat, mari. Po. Këtë Bojazhi 26 vjeç ishin për rrethe. Pastaj u boshim dy bashkë. Me mu tha një shkodran, tha ishte 26 vjeç ai. Unë ishim të 50-ta. Tha shkodrani tha, unë tha do punoj tha me këtë mirditorin. Me thanë. Edhe ishim dy nga dy, punoshë. Mund ishin, dyshin, treshin, katërën, spitalin. Mëni muzeun, ishte vetura në verit aty, Po. ku ka hy për herë parë më te, në katin e parë. Aha. E pishim kafen që ishte muze, po ishin salat. Po. Nuk ishte televizor, plan e televizor. Po.
Vlam në televizor në muzeu. Sallën e kongrese. Muzeun historik. Muzeun historik. Jo vetëm unë. Po pra, po është ky që këtë qenë profesor ka mirëdita me Ly Tiranën. Ta lumsha. 2 muaj e gjys. 2 muaj e 2 muaj. Me dieta 190 lekë dietë. Aha, me fletë me ato i kishin. Po, ishim mirë. Okej, më të hym të detaje. Tani, ti ke ly edhe shtëpitë e njerëzve, qytetarëve. Ke shkuar në kështu. Mi po të ka ra me ly edhe për njerëzit e thjesht, edhe për njerëzit me pushtet. Tani, a ke bën dallime apo i ke ly një lloj? Më trego si punë. Një lloj. Ë? Një lloj. Për shembull, nëse ka qenë mund të ketë qenë edhe pastrues pazari, si sekretari i parë, si kryetari i DEGS, si kryetari i komitetit, edhe si komuniteti egjiptian e Rom. Një lloj. Ke shku këtë gjithë. S'bashëm dallime. S'ke bë dallime. Jo, po tash një legun ato ta dhanë. Po. Ore kam ly ndashme ditë 3 herë kompine Spashit. Ja. Edhe një herë kompine Gurthit. Ja, ani kam në Gurth. Ja, atë më sollë vet. Jo ta sollë vet. Jo, un kam menduar që kampin atje e kanë ly vet burgosëri, se kanë pas skuadrat e tyre, por kanë pas hidraulik, kanë pas shoh. Pasën çu ty atje, ha? Jo, pyet ti. Ke për të gzhinin, ka qenë kry inxhinier në ke burgaxhitja e Spashit. Po. Bile herën e fundit që i pasan urdhën e Mizalia se të burgaxhitë që janë për politik do lirohen nga burgu. Ka qenë për të inxhinier, e kishte që tabella në kushtin në kamp, rrok komiteti qendror i Partisë Punë Shqipërisë përpara ka pas Enver Hoxha. Atëherë e ishin duara Mizalia. Në pyeti mua për të gzhini tha. U kol tha me çka ke? To e kish me buj me ly fasadën jashtë. Edhe e kapi për të gzhini se ky. Ja. E mërfen burgaxhita e mun hava bardogji. Ja, e liu bardongu? Pa halo pa ishte të prishi tabellën ky çali. Ishte të shpërnda pa, sa ishte në vini fondit 90 pa. Ka qenë duke. Po nëse jam atë bardogës kërkuj me boshat mohabet po. Mos tani kush. Po ishte hera fundit jo. Po hera fundit. Ishte hera fundit. Ti çka ke bën ti? Ke shku ke ly në burg për si thotë ishte jo bujëji ishte në burg. Po. Po kishte me çnis. Po kishte skulptor. Kishte skulptor, bujëji. Hidraulik, elektricist, saldator, tona profesorit ishin. Po pra. Unë ishim me inxhiniera, ishim me... Po një mirë, këtë më këtë, okej, po morëm ke lyre, rrim këtu. Pra atëherë ti ke ly dhe dhomat e tyne? Apo ke ly vetëm godinën? Vetëm godinën. Ke ly vetëm godinën. Tani kam edhe një pyetje tjetër. A ke rujt në gjang ato se njeriu me mjetet që ka, sepse ti ke mbaj familje. Kanë një fëmijë, janë rrit. Ke mbaj shtëpinë, ke mbaj gjithë, domethënë lidhjet miqësore gjitha në fundit me çdo 2 dur, edhe me mjetet e punës që kanë qenë. A ke rujt në mjet pune? Jetë. A do më tregosh nëse ke rujt në një nga ato pompa, furça, ku diu çka ke rujt jam. I kam, nuk e shes për si vin këto hekra. Nuk e shes e lën ku ti. Vin për hekra këtu, po në mjell. Ata një. Mullinin e kafes, pavarësisht se e morën dom. E ruj aty. E ru për kujtim. Kam aty, kam thënë, në ndan 20 milion ta nuk e hek. A shkëndishojmë bashkë? Ka. Pompën në ato? Po, kur dushte. Hajde. Jam gjithu në balkon ke shtëpia e Kolës. Ashtë i sa lagje e bukur është kjo, ja. Lagje fantastike, edhe e marrë gjithë kjo është, jeshir lëk i papan. E ke Kolë, ta jam gjithu mund si për ke papafingo Kolë jemi, ja? Ku i kemi ato pompat, qa ke rujti? Apo më qënë mu ke pompat? Në vend. Hajde. A di që së Jo, mos i shitu, bash atë ku i ke ruj, pa me rak, fare ti. Hajde, pa. Ja. Shkim për drasa, ha? Po më për drase, po. Se te hala se ke marrë për dorë ti, po besoj se keme e bo me drunë. Që ku du tash? Kur do që ta bësh, keme e bo me drunë, apo? Që pompat. Ja ku janë pompat, okej. Ja, rrijet. A prit, një minut. Si mboj pajisje. Një minut të del pak këtu. Ja, këtu janë pompat. Okej, hajde mi spjego pak pompat. Po, këtu ke pajisit e punës. Hengës, po. Po. Si kuvera. Kuve, po. A është e vjetra jo? Poshtë. Që jo? Hingza. Është e vjetër? Jo, se kam qitën aty poshtë. Po, okej. Tani, cila pompa e parë kjo? Pompa e Pompa parë. parë, jo. Është jo apo jo për ti? Se ma jo duket ma vjetër. Jo, kjo. Kjo ma vjetër, po. Pompa parë. Dil E pa. dyta është ajo e vogla. Është në funksion tani mo? Ë? A në funksion? Po. Ë? Vetëm çu dhe. Po çaj përdor këto ti? Ka Çaj. dalë. Po pa me raksun jam të hes në rregull. Kur e mush pompën. Ja heket aksi. Po. Këtë e? I hek dhe, i dhe hinësën, edhe e kullon atë
shërbetin. Po, shërbetin ta. I me shërbetin e karikon. Ta. Do më shiko, e çfarë viti mund të jetë kjo pompa? Jo? Ha, që shkur? Po 40 e sa vjet. 40 sa vjet. Po 46, 47 shumë. 46 vjet. Po. Edhe me këtë pompë ke ly, ku ke ly? Shok ka për shenin e hepse kënë kanë. Me këtë pompë. Me këtë. Se ma të nuk e kam përdor, është e reja jo. Kjo është e re, jo, si që kujtova sa vjetër kjo. Në ato kam gati në ato. I me aksin në Aha. del në rregull më puna. Tani shiko, gjithto, pastaj ke edhe furçet e vjetra, i ke edhe furçet e vjetra? I kam aty poshtë. A janë aty poshtë? Po i kam aty poshtë. A di pse se duhet bën një kështu. Tu çfarë do ndërtosh tu? Çfarë do rregullosh? Se tu e pastaj bë gati për me dras me çashofën. 4 dhoma. 4 dhoma? Po, dhe. Me dras. Po, me dras. Do të jetë me dras. Po, me dras. 4 dhoma do të jenë kështu. A do mendosh me bën një qosh, një dhomës të vogël? Thjesht unë ja u sugjeroj shpesh herë. Normal. Gjithkujt që ka i profesion të caktuar. I mleu ato pajisjet tu. Gjërat e vjetra. Normal. Siç janë ruaj shpesh në shumë lokale shohim arkat e nanave të vjetra të ruitur, shohim kanilat, Si i thon muze. një muze të vogël. Tani sepse ti je, Brezat e arshëm. po pra, ti je bojazhiu ikonik i Mirditës. Dhe ka shumë rëndësi kjo, domethënë që dhe familja, se jo krejt kanë pasur bërë sekretar të parë, po dikush një profesion, dikush një profesion tjetër, por ti je bojazhiu i parë dhe të kesh lyer gjithë Mirditën, kesh të gjitha ne me këto mjete dhe të ke marr familjen me këto mjete e ke marr këtë familjen, do jam Lezh në matë mburrel e në puk e kudo. e kudo, kesh. Edhe në puk. Mrekulli. Shefi i gjenjës brigadës, magazinjer të ishte i pukjon, më kanë marrë me lyj në puk. Po shiko, me të thënë sot për shumë me ly. A thu shkon e ly prapë edhe sot ti? Ha? Për që s'me qenë 20 vjeç. Pak e ly në i vend qëtash, në këtë moshë? Ja, me thënë drejtë. Kur e ke nërpreje? Me 80 vjeç. 80. Pra, Jo, shko, 70. unë shkoj për shemë në i vend me rrullë, sa, punë e letë ashtë. Po, Kimi pagumë dhe lullin morë, po, jore, ki pa bo lule, me lullin ta boshë. shi, i boshë morë. Si po, anë rulli, anë shkash rulli, Po, është e ka këtë kazani, po, ka 2 cilindra më renë, aha, e fut bojnë ta, ta shti këto cilindrat, si e vën më shumë, vën levizje këtë lullin e vën kërët. po, Të cilindrat e marrin e këtë bojnë, e ja kalojnë kësaj lulles. Lullja është për dalë mërtë. bravo Kol. Me restan, dash shto horizontal, dash vertikal. A, shef Kole, që ka bo, bravo. Në atë kohë ke bo art design. Art design me kështu, sa a koncept shkencor kjo tani. Rrulla ka pas një pjetri. Ha? Rrulla ka pas një Po, pjetri. po. Pjetri, unë po kishë. Po, bravo. Me dy një dhomë janit me rrulla të, vota në atë kohë i mile. Po dhe mirë. Na, Okej. ishte pak. Po, shumë, goxha shumë. Mirë, o Kol, të falenderoj shumë edhe unë uroj që kur të bësh to dhoma të tjerë, një kant ta bësh muzeal. A mirë? Mark, e në që së rëzohëm, Mark, live, me marë hero, bi hero, se hero këtë punë s'ko ti Mark. A e kupton? Po i shova, nuk e marrë punë të po. Hero ta manë me këtë punës. Se u shumë me shpejti, ja? Po, pa tjetër më Po. Kol. Kol. Kam lenë majtë të unë o Kol. Ashtu duhen burra. Si Kol, e shis janë. 87 vjeç apo asirare, unë kam përtra manga dalë saj, se s'ma ma, pra, 87 është ai, burri huj, e shisha bonin. Tani unë duhet mu ma të mirë, to me vokamën mirë. Unë edhe për shef gjite mu forcu dal ka 2-3 herë dite ta gjynaj. Ka 2-3 herë thotë, bëj për shef thotë. Për shef dal. E a shifsha thotë. Vi mu Edhe forcova. Shkallët, prit. Shkallët janë mënyra më mirë për të bërë servitje. Apo atë kolën si ishte kola vite sërbes. Unë rritu ma të gjurë. E marë ti kolë. Po kështu është marë se unë. Vise ma i gjatë, më kusë në të i bresha vers. Unë shohëm vonë ky shohët në orën 6 e bastërvigje, që mos mu nga i dhe më ullë këmë për shkallë. Ky pra është kola jonë, personazhi jonë, kësaj radha, është sa interesant është kola. Të kem këtu të më shofi është atë Ha, që ditë të di. ju për të pashëm dhe të pashë edhe këtu. Mbyllje, e di çam thot ky. Tani më thot ti duhet të jesh mëngjes me pas e ç'a bëjon këtu. Edhe më thot edhe kur bote vrap me djalin e kuj ke bë vrap këtu. Me një nga rësheni. Një nga rësheni, dhe i Po. tha hajde ta provojmë. I thashe provim. E provojmë bashkë. Po më kalove 100.000 lekë tja punë. Na presi një atje, Aha. prit tyne që imi këtu, të dalje ta presi Prit disa tani, qëri. atëre Cili do t'ju shim për ta? atëre Mark. Maj telefonin ti, me Kolin do vim, Kol do shkim në fund. Hajde shkim pak bashkë në fund. Po, këtë du Shkim në fund. Ashtu edhe A është e mirë, çike.
Ky është kola. E shihni pra ne bëm vrap, ti gjë bën në mënyrë sistematike, unë sigurisht nuk mund të hes më shumë, se po të hes më shumë ja kalosha kolës. 83 vjeç ai ka deknet vjetë gjishive, I vjetër. Po, ti 87 ko. 87. Ti nuk një gjën asgjë. 88 jas. Ti s'ban gjilpana, 2 ti sa vjeç. prit, çe. 2 vjeç këto. Ha, si 2 vjeç. 2 vjeç kam qenë kur jam bon për ligë këto. Për lim çe ke shenjë këtu. 2 shenjat. Po. Si, 2 shenjat. Si. E kam një manalt. Edhe këtë këtu, po. dy shenjë. Dhe shi si e ka fizikun, ja shife. Lidhe pak, lidhe. Okej. Atëherë, asnjë gjilpan, asnjë ilaç, asnjë gjë, jetë shëndetshme ditë për ditë. Ky burri që është këtu, Bojagjiu, ikonik I Mirditës, që ka lyer gjithë Mirditën, edhe në Tiranë, në Mate, Vërdall, ku na e tha ky. Kjo është jeta aktive që bën një 87 vjeçar. Mësoni për këtij modeli. Jo vetëm ju të moshurit që më vjen keq kur ju shoh duke vdek ditë për ditë në përstoret e qytetit. Lëvizni si kola. Edhe ju trit që rrini tan ditën për kafe. Ndiqni modelin e kolës. Kol falenderoj me zemër. Faleminderit edhe për jush. A di si më thani një mik në me 10 orë ishin në Shëngoll, në Shëngoll Pjesë. Po. Po aty unë, më tha, o gërë tha sa unë, thash 87. U bë shishin. Po. U lodhe kot më I thashën, sërti. Vetëm 13 vjet më shtove te I moj. Sa I madhesh. Vetëm 13 vjet më shtove moti. Kjo është kola pra. Po do lodhe tha. Falenderoj shumë kol, me zemër. Cili është personazhi I dytë pas kolës? Në një moment në zyrën ku punoja, në Rëshen, më marrin telefon nga Italia që duam që të takojmë. Dhe është një qift, Gjergji dhe Marieta, gruaja Marieta, cila punon prej vitesh dhe jetoj në Itali, vjen më takon dhe më thot kam sjell disa kartolina të vjetra. Disa kartolina që në vitin 1941, kur kanë qenë italian në Shqipëri. Dhe kjo punonte dhe shërbente një familje italiane. Dhe një nga të shtëpisë, moshurit e shtëpisë kishte lënë kartolinën e tjatit, që dikur ai I çonte kartolinat për Shqipëri ose lëvizin në mënyrë simetrike, si thush. Kartolinat vjetra që unë tani kam fut një dosë dhe I mbaj aty, është shumë interesante. Jam me Marieta Gjaferin. Ndiqni bisedën me Marietën. Sot jam me Marietën që ka ardhur nga Italia, ka 21 vite që punon atje, Marieta Gjaferi, Ndrejari, është martuar me shokun tim, Gjergjin, është mesi, po kam edhe ca gjëra në dorë kështu, që janë gjëra shmura, janë visare. Vitit 1941, mi ka sjell nga Italia. Njerëz që mendojnë dhe kështu, unë I besoj shumë që mendojnë për çfarë lidhet. Mariet, çfarë janë këto sugestione? Të janë Cartolina. Cartolina. Unë ka pa punu ke I familje, ke qenë borë gru, pa të tash nuk jetën ka 5 muaj që kanë vek, edhe po kam vik ditën e dytë që kam vik në puna, me kanë zërë të Cartolina, më ka thënë, pesja ime. Pra, aty ku punoj ti, çfarë mund të isha përsërisht këto? Ato kanë qenë, ato kanë tek 99 vjeç. 99, ose shumë më shkalla një shek. Edhe Ju shërbejë. Kisha pastrosha, kisha pas një shtëpi e këto, ne veç me to pishë kota kështu. Shumë njerëz të mirë, për mua kanë qenë njerëz perfekt. Shumë të mirë. Edhe gruaja ajo, Elsa ka pasime, Gino ai burri, edhe ajo më ka thënë, Marita, hajde pak se du me të rëgur diçka. Ai njështë, po thash. A veni jemi, thë, se I më thonë. Tha, ku ka qenë lufta 2 botërore, burri të zëstime, me gjithë të zëstime, ka pa hik doktorë kështu, ka pa hik të në Tiranë. Ka rënë ushtë italian, normal, sepse nuk ishte vetëm ushtar, po ishte për papija, me spitalet, me njërën e tjetër. Po, edhe, tha, për çdo muaj, tha, tezja I shku të mames, tha, e nënës time letra. Pra shuhet nga Nga I Tirana, I shku të Cartolina. Po, ose si kam Cartolina, thënë, po, Cartolina e thoshin të nasi para një kur. Po I shku dhe e këtë janë edhe unë I mora, I thash, një gjë mu, ti moj, ajo të në pjatë, si do të me po, ju kujtote tezja vetë. Se mrapa marri lufta, ato janë të kyrë nej, nudine, edhe kam tek nuk e t'ju nga lufta, kam tek nga bosha në mrapa, kam tek po tha unë, tha kam pa po në ku ka arë mrapa, po letra tha I kam barë lufta, se mama tha ka përjetu me neta.
Mama sa. Amasa, jetonte me ato. Tani, po të shohim këtu, ja, për shembull, Mariet, kemi këtu, po e shfrytëzojmë pak. Ja, për shembull, të shohim këtu. Tu kemi jo, kemi xhamin e Tiranës. Tiranës. Kjo xhami, jo, Vetëm servis nuk e marr me zonë, që ne s'ka valë xhamia e Tiranës. Po, ja, xhamia e Tiranës, ja. Prit ta afrojmë pak, ja. Ja, xhamia e Tiranës. Pra, është fotografuar në atë kohë, është fotografuar, pra ka pas fotografë të kohës, dhe kjo është çuar nga Tirana, pra në Dysenishin, është çuar atje. Okej, më mbajte. Tu tani është një tjetër, pra nga Tirana, po. E ka shkruajmë nuk është. Ja. Ja, po është kjo, edhe thotë shumë. Familja. E shoh lexuar, pra familja. Është shumë e bukur thotë. Është shumë e mirë thotë tash. Shumë e bukur. Kjo vjen shumë dhe E ka shkruajë bien këtu në fund. Tu zgjidhja ka shkruajë. po e qartë, dhe është udin edhe këtu ka shkruajtur ja, favorimi. Ja, po është kjo Katolina e atyre viteve, dhe që sa kurën që Katolinat, ja. Pra, është e vitit 1941. Dysenishin. Okej. Shitani, më pak përshtypje i gjati. Se trupit për shumë kanë qenë shumë të vëmendshëm ndaj veshjeve shqiptare. Po, shumë ka qenë. Edhe ma pa thënë, lagja e vjetra, diku ashtu ka qenë në shtëpia në Tiranë, aty thotë na thotë më pëlqen shumë aty jetote ka të shtëpiat e vjetra në Tiranë. Nuk e di si thonë aty vendi ka shumë në Tiranë, nuk Është gati ke rrugë Elbasan. çdo janë shtëpiat e Tiranë turistikë, aty dhe kanë qenë shtëpia shumë karakteristike të Tiranës. Thotë aty ka pa jetuar, ka pas shtëpinë vetëm me kështu. Shtëpia me qerpishe me kështu po kanë qenë aty. Aty ka thotë ka pa. Po disha ka tani. Se kjo ai kujtonte me kështu dhe kjo me nostalgji. Po, imagjinoj plaka në 97 vjeçë, jo. Ajo kujtohet të thasë na thotë se s'ka pas telefonat, vetëm me letra. Me letra, unë letrat e ngrisat e si, vetë ka majtë Katerina. Dhe Katerina, edhe na thotë që na kishte letra atje, në Tiranë, në Tiranë e tjetër. Mama ime i shkruante nga udin e Tiranës. Po i ka përshtyr shtëpiat me qerpiç, me pus, edhe si thoshë ndryshe shtëpiat me caras. Caras, që kanë caras e famshme të Tiranës. Edhe gjë tash, po di çfarë ndodhi tani. Këtë ka pallate, janë pallate 20 kashe, i kanë prishë edhe vjetë, por nëse e lëm të kapitur. Para 3 ditë na ish, na zitë me dal nga Po se s'vini po. Pallate pra. Po kë ja ku shija. Po edhe muzika i pëlqente shumë, i kujtohet atë. Edhe muzika në ato po. Se thotë te zë, Dare, kjo, ja dare shija. Pra ne ka zgjedhur, ka përshtyr dajra, domethënë janë muzika të dashur të Tiranës. Edhe veshja është një veshje tiranëse e vjetër. Edhe nga herë du të thënë edhe tyre etnologëve të sotme, ata që bëjnë veshje, edhe unë jam pjesë e saj, du t'i mbaj veshjet e vjetra. Edhe sa më kur e ka shkruajtur edhe këtu. Po e ka shkruar shumë shkrimat e të njerëzit me tash. Ja, këtu është adresa, është edhe shkrim. Po adresa ku jeton kjo. Ku jeton. Nana vet ku ka jeton. Edhe për shkrim. Prit shoh një gjë 1 minutë ke vulat prit. Vula është mretit. Po, jo, po. Tamam. Figura mretit. Po, mretit s'm ka thënë mretit kos. Po. Kjo është e kushe, vule kushe. Po, një është pulla e metuar, Ja, do t'i them John Marko, John, shqipit do mi sfikosh to. Mi sfikosh to koleksionet filatelige të asaj kohë. Çfarë kanë pas. John një pas specialist. Tani këtu kemi një fëmijë Tiranës. Shishi sa bukur shi. Prit më pyet se ç'ke. Ja, edhe kështu me ato pinga. Nëse këto janë tonë, thënë Veriu. Kjo do të jetë nga vajzë o është pjesë e Tiranës, pjesë e Shqipërisë mesme. Ja, është një fëmijë i bukur. Ose do ta kemi marrë pazarin Milot, se ka qenë diku pazarin Milot. Edhe mund të ketë shkolla tjetër, ke pazarin Milot. Ja. Se ajo thotë shkote. Ja, si është kjo? Ja, shihni këtu. Ja. Edhe kjo ka Tiranë, 15 prill 41, është shkruajtur në italisht. Edhe është kreturimi që është bërë. Po, ka bërë firmë, Udin e këto është, edhe këto është familje, këto Tiranë, 15 aprilit, Destiny, po. Felice, completa, no, e ka shkruar tutto bene, thonë gjithçka mirë, auguri. Thotë urime. Po, pale çka kanë pastaj pesën e gjashtë. Po e qartë, pra ja ku është, ja. Ja dhe kjo, shif fantastike. Tani këtu kemi prapë veshje. Kemi sërish veshje për tani. Tu kemi kostum gjirokase. Shije, sa bukur është kjo. Kostum gjirokase. Pra janë kartolinat e asaj kohe, kartolinat e thjeshtë, por shumë e bukur. Veshje origjinale, autoktone. Fantastike. Sa më ndefikume. Po absolutisht. Tani shohim këtu një tjetër. Po, çka më gjithë ata? Po ja është duçja, ja. Po da pyes Gjonin, da pyes.
Po edhe kjo është 41-shit. Shive dhe se kemi Jo, kjo është 42-shit, e vula me po. 10 i pari 42 thotë. Po. Ja po, shihni? Ja. Pra, imi, kjo është një foto fëmije, e vjetër shumë kjo. Ja, kjo është shumë e vjetër. Shumë e vjetër, ja. Dhe shihni Kjo se ka marrë pak si prishme të Po edhe ta shoh atë, okay? Se vina një ngushtë. Ja, edhe këtu, ku është edhe pulla e duqes. Po. Ej, Mussolini. Mussolini. Kush nuk e di, nuk më kujtohet. Ja, dhe i them Gjori, ma përtej në kume. Nuk e di se ka qenë ai dikur ai italiani. Ata shohin. Ai kohë. Ta shohin, mos ka qenë në mreti dikush. Se dikur, ha. Kemi këtu pra, Kjo veshë Tirani. që është shumë e vjetër, kjo që është shumë po. Po, kjo është shumë e vjetër, kjo ka qenë 27 ka shkruar. Ajo është vija ku jetote ajo si ka vdekur. Ja, edhe kjo, ja ku është. Kanë vlerë shumë to. Kanë vlerë dhe këtu është shënimi, adresa edhe urimi. Okej, dhe kjo. Tani, kemi këtu tani një, pra, Këtu dhe të kishem kishtë. jo, kjo është kishtë, unë besoj të tjetë nga zona e theti. Sepse këtu kemi gjukletën, ja, kartolin me gjukletën, ja. Ja, është. Shisa bukur është. Okej, edhe këtu është shënimi 4-5, 1942. Ja, po është edhe kjo. Okej. Edhe kemi një fotografi tjetër mrekulli. Kujtime nga Shqipnia janë veshje të fëmijëve, janë veshje që japin pak antropologji pornore, po të fëmijëve, veshje shumë të bukura. Ja, kam qenë ta shohim mirë te, ja ku jemi. Edhe kjo është me 6 shkurt. Me 6 shkurt e 41. Ja, ku. Tiranë. Po, edhe ka emrin. Ka Tiranë. Po, Lia Dej. Ja, to. Emri si ka shkruar ajo. Që ka shkruar, po. Ne është vija ku i shohet. Po, e qartë, To ka shkruar. Pra, ja ku është edhe kjo. Tani, unë të adëroj sinqerisht shumë. Unë e quaj një dhuratë koleksionizmi, të cilën unë do t'ja përcjell arkivit të shtetit. Miku tim, Ardit Pido, edhe Ardit do t'i qej shumë shpejt. Të skanohura, sepse Marita ti do milan mu. Po janë tuja, Sepse do milan mu. do me të dhënë rahat. Nuk do vi. Sepse beson që s'pomun, e pa gjëra tjetra, Imi pa botën mos të jam vetë. Po mirë, atje, po do të shiko, koleksionistët janë pak të thojë, të smurë, për me rujë gjërat e vjetra, e kupton? Nimo, unë i marr mundin e. Po. Po ti çdo, nuk ka vënia. Okej. A mora vesh? Mirë, kjo është rëndësishme, sepse një gjest i vogël që bën. Marita, një gjest i vogël, po faktikisht në gjithë botën funksionon kjo. Që pasurohet arkive. Pra ka është një arkive, është atje gjatë e vjeta si lupush. është një këmbim fantastik, që është mes Shqipërisë dhe Italisë, të vitit 41-42, kur ne kemi Italinë prezent. Pak, kesh, në vjetë se s'kam një kujtim vjetër të Abadoshit një rjotë temë. Ma përmene se po më the. Jam në se dësht. Qa të një me basa Abadoshi? Nona nuk e strëgjish bira, 3 breza, 4 breza me ta. Abadoshi absolutisht me që jemi këtu. Po janë, aji gëkulla, dajet mi, lia për i me ta. Aji është ba pjesë është idili im, në kam shumë, pakën kam mund një moment caktuar me ardhin e Papa Francesku, t'i bëjmë një aktivitet madh, sesion shtetësor, të bëjmë pullën monument, dhe keq që ajo pullë është shem shumë keq, dhe me keq që në gjenje, por që e meriton, Abati është absolutisht rinjë dhe si më i madh që kanë zirë kohë shqiptar. Mund kujtohet, kam qenë e vogël, që librat ati kanë qenë dhe libra, po komunizmi atëherë i djegën, më kujtohet pak si anën me ta, po më vjen keq kur kujtoj si janë djegën e këtë gjëra. Okej, është pikërisht edhe kjo. Pra ne i gjeru i to. Unë kam qenë të vogël, unë kam qenë shumë e vogël, se unë jam rritë në adresë temi, shtëpia Abatit, e dajtë e mi. Kam qenë shumë e vogël, edhe më kujtohen që kanë qenë do libra, ka qenë të avancuar, po erdhi dhe regjimi ishin komunistët, e ka për të bërë komuniste, ka për të bërë te, edhe më kujtohen se janë ndjekë do libra, e pranim ndjekesën kanë bukë dhe zhana, kanë nuk shumë zhana të atile. Pa, e qanë.
Ja, e shohën dhe interesi që i ke marrë sepse ti kush tjetër as nuk i merr fare. Gruaja ndjekësh musha me marrë atë Çajniku. Çajniku do ta bie, po do të prisë do të magë. Po sot Çajniku do ta vjen këtu në muzeum. Do të bëj sa vetë ta pres, do t'i them. Shumë faleminderit, sinqerisht shumë faleminderit edhe ju uroj mirësi. Faleminderit, edhe ti si përdosis disha komishu. E kam fut. Faleminderit. So. Shumë